Unë jam Flamur Shale nga firma Focus Strategi GmbH në Grendel 19 apo Grendel Strasse 19 në Lucerne, Zvicër dhe japim sim online në matematikë. Është dita e hënë, 24 maj 2021 dhe jem të analiza statistikore, statistika deskriptive, mesatarja, varianca, devijime, standardë. A ndërkohë, fshati unë ngriti pagën mesatare në 1043. Dojmë me kalkulu, dhe thëtë, devimin standard në kam jetan, apo jo? Është jo korekt. Në videon e kaluar, shkova vetëm deri ke po varianca, po pritë që shë kësha shkru atë. Devimi standard, po se kom shkru, e pra. Mirë, varianca, dhe thët, da, e kem kalkulu variancën, ato katërore tona mesatare, katërore tona, apo kuadrate tona mesatare, me një si përfaqe për i var x, të një dojmë këtë lartësi këto, pëse se kem këto katërore tona mesatare, me si përfaqe në var x, a, dhe dojmë i lidhë këto të gjitha. Dhe kjo është, pastaj këto është mesatarja, këto është mesatarja pluses, dhe këto poshtë është mesatarja minuses. Dhe kjo është standard deviation. Dhe këtë, ja, e kalkulojmë, në këtë mënyra, është var x në rreni 4 orë. Ja. Mirë. E bra, var x është 6804, dhe thëtë, një katrore këtu, apo një kuadrat këtu, e ka si përfaqën 6804. Futëm këtë në kalkulator. Dhe kjo rezulton e 248.6. Në do të thëtë, nëse këtu mesatarja jonë është 1086, këto poshtë e kemë, a, minus 248, është, a, 837. Dhe këtër, 1834, a, dhe thëtë, brenda këtyre dy vlerave, të gjithë, 68% të pagave tonë janë, a, dhe thëtë, paga tona, janë prej 837 deri të 1334. Mirë. 68% të pagave, të paguar në atë fshat. Sa thash? 248.6. Ja, po e shojmë. Ja, kjo thirët zhvillim ekonomik. Ku bëron zhvillimi ekonomik? Ha? Ke aftësimi profesional. Aty bëron zhvillimi ekonomik. Ja, e gjithë. Zhvillimi ekonomik, po bëroj ka të thot aty. Te aftësimi profesional, dhe thot e mëson një profesion të cili kërkohet dhe për punë që kërkohet edhe paguhet. Apo jo. Ja, dhe po e shumë tani. A, nëse doj me marë një, me fut këtë në relacion. A, do këtë merë, kjo në dëgjohë në për, mund është të gjitha informatat i gjenë online. E, si shambull, një qytet e marrëm, Prishtina. Për e, bugjeti vjetori Prishtinës e diku 70 milion. A, sa e 70 milion? A, 70, një, 1, 2, 3, 1, 2, 3. E, bra. E, këtu, mos të gabojnë, mirë, dhe, e ndajmë të 70 milion për 12 muaj. A, do të bugjeti vjetor, po e thejnë mujore. I bje diku. Kjo është vjetore, a? Vjetor. Dersa mujore, a? Ndajmë, a? Do të thëtë me 12, a? Herë, një pjesë për 12. Kjo rezultone në 5.833.000. E tre kusur, a?
5.833.000. Paga jonë mesatare është 1086. Sa? Në këtu, milion dhe dhe më shumë, jo mi. Në dhe thëtë në 5.833.333. Tani, paga jonë mesatare është sa 1086 në këtë fshatë, ha? Dhe thëtë, këtu 5 milion pjestuar për pagën mesatare, janë dikun 5.370. Nga do thot, nëse mesatarisht paga është e disa personave në një fshat, me paga shumë 1.000, paga mesatare, atëherë, pra përsisht 5.000 persona, nëse marrim një komunë jashtë Prishtine, dhe tani, në atë komunë, 5.000 persona edhe flasin gjuhën gjermane dhe, a po thojmë, pse kjo është e vërtet kështu dhe, paka shumë edhe është, a. Nëse 5.000 persona në një tjetër komuna flasin gjuhën gjermane dhe e njohin programimin, si shembull, a. Ata do krijojnë një buxhet për atë vend apo të hyra paga të cilat janë baraz vlefshëm me gjithë buxhetin e kryeqytetit Prishtina, ha? Kuptoni? Na do thot, shohim këto është. Për këtë arsye ana duhet të si shembull, ana kalkulimi i mesatares, që ti kalkulojmë disa scenario, scenario ky, scenario ai, ha. Shkojmë aty, shkojmë këtu, pastaj shkojmë, ah, kaç para do sjellin në këtë rast, ah, nëse sjellin kaç shumë para, kaç mundu me investu, në aftësim, do atë gjejmë, do shta një mënyrë që të ketë letësira, t'i hekim disa, qka e në ato barjera, po, në, qka di unë. Po ato, do thëtë, në e shumë matematika, sidomos, analiza statistikore, ka shumë, në, do thëtë, lidhe me realitetin, këto nuk e në thjeshtë, ca shifra, diçka abstrakte se nuk merret kush me to, po si, jo, ore, merren njerëz me këto. Bashkë me këto tema duhet më marrë se këto janë tema, do thotë. Patjetër duhet më marrë me këto tema sepse në fund në atë ditës shifrat duhet më qenë korrekt apo jo. Do thotë ke shifrat në fund aty. Ne me fol pa shifra është atë po ndrojm pak. Gjithkusht don më ndru por. A duhet më fol për gjërat me shifra, plitet me shifra, a? Por për me fol me shifra duhet të kuptosh shifra, duhet të kuptosh statistike, na, mesatare, çka do thot mesatare, çka do thot analiza statistikore, na, statistika deskriptive, do thot. Ne trajtojmë këtë temë, kjo është shumë temë e rëndësishme për të përfunduar maturën, por edhe si përgatitje për studimet, por edhe, a, do thot, në punën e përditshme patjetër që kërkohen këtu, a, në biznes, ne gjithmonë, do thot, ne kemi shifrat. Flasim me shifra. Ca vendime ke dëshirë si biznesmen që të vendosësh ca gjëra për të mirë, por ndonjëherë edhe në komunë sepse i kufizuar përmes shifrave dhe atëherë duhet pak me shiku, ha? Si t'ja bëjmë? Presim pak më shumë. Apo tjetër mënyrë. Nuk presim më shumë, por e gjejmë një rrugë me të lirë, do thotë si mund të dhe arritim të njëjtin qëllim me më pak, ëh, do thotë te kursesh aty, ëh, ashtu ke dy gjëra, edhe kursen dhe ëh, ke do thotë më shumë fitim në fund viti, po edhe në të njëjtin kohë e realizon atë projektin që dash të realizosh kështu më radh. Ëh, do thotë ja ky fshat jon, në fshatin ton po flas për 10 persona, por ëh, para mënon një komunë diku, jo Prishtina, unë tani po marr sepse një pak atë vend pasi kom punu aty ca kohë në kuptimin që kam ndërtu një kompani shumë të sukseshme dhe a për mu kjo ka qenë dhe thëta në aty normal që informosh pak për gjerat dhe ja këto e shoj nëse në një komun tjetër janë 5.000 persona me këto aftësia do i kanë të njëjtin pesha si gjithë buxheti i Prishtinës. Në, dhe sa duhet për këtë, duhet investim 2, 3, 4 vjetë. Ka një pesë madhe arritit dhe të taj, e kem pa
hapin më mësu gjuhën gjermane për dikë, ha, i duhet një vit për dikë tjetër 2 vjet. Programi im janë njëjtë. Ëh, do të thotë, dukshëm po ngritet ai niveli i jetës, ai standardi i jetës. Dhe me atë, kuptohet, mirëqenia. Mirë.